لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا. Vëllezër të nderuar, xhamatli të jetë respektuar, të gjitha falënderimet dhe të lavdit i takojnë vetëm Allahut të madhnuar, i cili është i vetëm dhe i veçantë, i vetmi i cili është i pari pa fillim dhe është i vetmi i cili është i fundit pa mbarim. Ai është një, tjetër nuk ka. Ati i kemi besu pejgamberve ti dhe librave të ti, ditës e kiametit, ditës e ringjalljes dhe caktimit, khajrihi wa sharrihi min Allahi ta'ala. Allahu na ruajt prej sherrit dhe prej të këqijave, të veprave tona, të mëkateve tona, të armiqve ton, të bamave tona dhe pakujdesive tona. Allahu na i shtoft mundësit dhe mirësit dhe vullnetet tona për të eksploru dhe për të hapru dhe për të rrugëtu drejt halalit duke ik prej haramit. Allahu na mbrof prej ti, ya Rabbel Alamin. Në këtë pjesë qëndrore të gjumas, kjo është pjesa qëndrore e gjumas, kjo është zemra e gjumas, hytbja është aorta e gjumas. Nuk pranohet namazi pa nuk u knu hytbja, nuk pranohet gjumaja pa nuk u ndëgju hytbja. Andaj në këtë pjesë qëndrore të hytbës duat ja u tregoj të dashurit e mi një fragment nga jeta para 1100 vjetë, një fragment historisë se bushme të umetit Muhammedit alayhi salatu selam. Ai fragment ka mbet në faqet e bardha të shënuara të faqes e historisë islame, që të gjithë popujt e kanë obligim me nxjerr mësime dhe porosi kur vllazën të dashur në atë kohë sundon të drejtësia, jo vetëm zani me juni që shpejunihet sëtë e mos mi ju pa puna qysh nuk po shihet puna. Por në mësim bas islamit duhet edhe zani drejtsis me ju ni, por duhet edhe puna me ju pa, mu pa drejtsia praktikisht. Në kohën e dinastis e me vite ka sundu një mbret i drejt, një mbret i urt, një mbret besimtar i devotshëm rrugën e Allahut, një njeri hakikat besimtar për Allahun, shërbëtor i popullit dhe shërbëtor i njerëzve në përgjithësi. Ai të dashurit e mi në atë kohë ku ka sundu drejtësia, gjatë sundimit ti i ka thirë popullin, kush nuk u konë haqë, na e qojmin haqë gratis. Kush nuk ka mundësi me kry umrën, na e qojmi gratis në umre. Kush nuk është i martum se s'ka mundësi me i martu e vlatë të ti, na i martujmë ata. Kush nuk ka shpi, na ja u marujmi shpin atyne. Kush ka borqe, na ja u lojmi borqet atyne. Erdhën thanë, nuk met fukara të gjith u pasunun. Erdhën e i thanë, nuk met djal e vajzmi 16 vjetë të gjithë u martun. Erdhën dhe i than, ata që spatën kulum bikok, të gjithë u banën me stre, nërkok, të gjithë kanë shtëpi. Atër tha khalifja, tha udhëheqës i muslimanve, tha shkoni kontrolloni edhe të krishterët edhe të jahudit, edhe tha pse nuk besojnë si kur na, e se pranojnë pejgamberin tonë, a na e pranojnë a pejgamberin e tyne, Isën alayhi selam, shkoni tha pytni ata. Nashtë edhe të ta ka fukara, nashtë edhe të ta ka fëmijë të uritun,
Nështë atë ta ko djemë të ri që kanë nevoj mu martu, për nuk kanë mundësi. Martëni, shtëpijatë ndërtajoni, edhe letësajoni jetën atyne. Vlazën, kënë gjarje kam betë në histori, e pas taj të dashët e mi, bota ka evolu. Dykun është përparu, dykun është humbë përparimi, është këthymë brapa. Mirë po, ku do që ka ecë përparimi, me këtë drejtësi, mo nuk kanë punu. Nuk kanë punu, sot vlozen, me miliona njerëz vdesin urije, me miliona njerëz vdesin pa drejtësisht fmi e gra, e pleq, e tri, për shkak konflikteve të pakumptimta në përbot. Edhe të dashurit e mi, me gjitha këto arritje, me gjithë këtë zhvillim ekonomik e shkencor që njerëzit kanë arrit me depërtu edhe hapsirat e larta qjellore deri në han e më jusil rreth për çark Marsit, mirë po kanë në tokë që vdesin uni, kanë tokë që vdesin urije, kanë tokë që vdesin prej të ftoftit. Ku është ajo drejtësi, ku është ai përparim, ku është ajo dashni ndaj fëmijëve, ndaj llojit njerëzor, se ky njeri nuk paska mundësi me dasht llojin e vet, qoftë ai plak apo i ri, qoftë ai fëmijë apo qoftë i moshum, pavarësisht çfarë do të është, nuk paska mundësi insani me dasht, mu kujdes për ta 100%, nëse ky insan nuk e ka zemrën e mbushur me iman, nuk e ka zemrën dhe mendjen e mbushur me dashni për Rabbul Aleminin, për Zotin e gjithësis, ati kofë shumë falë, që një ditë të gjithë o vlozen, para Allahut kemi medal. E lusum Allahun, të na udhëzaj, të na drejtaj, të na falë, të na bashkaj, mendje tona ti këthjeloj, zemra tona ti pastroj. Nuk ka mundësi të na vijem shira Zotit, ta pranojmë rahmetin e ti, të prezenton bereqetin fjalët dhe në vepra tona, po që se nuk i pastrum zemra tona. Zemra tona enden ka betje të gjahiljetit, të ignorancës, enden në shtëpia tona ka ignorancë, enden ka gjahiljet, ende ka prapambeturi të mëkateve tona. Sa do që ne kemi bo një levizje, kemi ecë edhe si popull, të arriturat tona jenë evidente, mirë po na nuk do duhej më uknaq me këto levizje, me këto përparime, me këto ngritje, nuk janë të mjaftushme, o gjemat, nuk janë të mjaftushme, ne duhet me ungrit, hala, ne duhet me ecë për para, hala, me ecë për para, tu e mësu fjallën e Zotit, tu eksploru mësimet e ti, tu e studiu biografinë e Muhammed Mustafas, duke nxjerrë mësime për jetës dhe sakrificës së herojve dhe dëshmorëve tonë, sepse atu gjendet forca e imanit, forca e moralit, atu gjendet kthjelltësia dhe marifeti jetës tonë që duhet të me jetu. Prandaj vllazën, nuk bën neve plogështia, shpirtat tonë me nëj dëmtu, mendjet tona me nëj trubullu, shpirtat tonë me nëj trazu, sepse shpirtat i kemi të trazum, mendjet i kemi të trubulluara, zemrat nuk i kemi qetësuara, ke vije si rezultat, sepse këto plogështi që janë prezent, mu për shkak përzirje së haramit, mu për shkak se nuk jemi ende të vedishum në atë shkallën të cilën e kërkon Allahu Dhul Gjelal. Ti o i ri, ti o i ere, ti o plak, ti o besimtar, i moshuar apo i ri, në fillim të jetës apo në barim të jetës, ti e majte islamin, ti a bane shërbimin vatanit, ti o vëlla dhe ti o i mëtër atje ku je shpinë tane, dije se nëse jenë rrugën Allahut, e runë derin e tan, e kerujtën derin e burrit tan, respektivisht e kerujtën derin e babës dhe nanës tane, e kerujtë autoritetin e familjes tane, na të gjithë, nëse jemi në rrugën e Zotit edhe nuk lëshojmë i pepër i udhës Allahut Dhul Gjelal, ne e kemi pozitën e madhe të Allahu. Pozita jonë
të Allahu është sa 50 Ebu Bekra, sa 50 Hazreti Omera, sa 50 Osmana dhe sa 50 Alia radiallahu ta'ala anhum el gjemi. Pra ndaj nuk u dzën na t'jemi të plëkshtum, nuk u dzën na si rëthon, na t'jemi të përgjumushum, ma t'jemi ende me sy qel e me syt e zemrës të mbyllur. Ne nuk u dzojmi vlazën, nuk kemi ko për me humb, ka humb ko kjo shqiptari shumë. Pra ndaj vlazën të dashur, ne du të minë dzën të gjitha ato dit, të gjitha ato net, që cilat ne kanë ik, sepse Allahu kërkon prej neve në vërtet pun dhe disciplin. Zoti nuk e ka kriju popullin shqiptar rastësisht në Ballkan dhe nuk e ka udhëzu rastësisht me përqindje kaq të madhe prej një populli autokton. Pse nuk i udhëzoi sërbët? Pse nuk i udhëzoi bugarët? Pse nuk i udhëzoi grekët? Pse nuk i udhëzoi të tjerët, po e udhëzoi popullin shqiptar? Është vetëm një element, një faktor kryesor që neve duhet na ngrit dashnin dhe vullnetin për Rabbul Aleminin. Mos e harroni këto. Shënone në faqet e historisë, shënone në mendjen e juaj, në shpirtin tuaj, në zemrën e juaj. Ajo është vetëm edhe vetëm që ne jemi popull autokton. Ne jemi popull autokton, kurse kejt për rëthnesh janë ardha cak të ardhun pej Karpatëve të Slavis, edhe gjithmon zulum edhe shërën na kanë bo. Kjo është e vërtet, kjo është fakt historik, këtë fakt historik na nuk duhet me anashkualu. Pra ndaj ne si popull nuk udzojmë në asë një rëthon, me asë një qmim, na nuk udzojmë u tjetërsu, na nuk udzojmë i me undru, na duhet me menu qysh me zhvillu ekonominë në vendit tonë, qysh me zhvillu mundësin e punësimit trive tonë. Ama, kulturën na nuk kena nevoj me tjetërsu, fenë na nuk kena nevoj me ndru, besimi na nuk kena nevoj me mere me tu. Besimi jonë është i plot, besimi jonë është komplet, kultura jonë është komplet. Na me kulturën e pleqve ton, me trimërin e trimave ton, me heroizmin e herojve dhe të heroinave tona, na munëm botës mbarë, qoftë në lindje, apo qoftë në përëndim, qoftë në veri, apo qoftë në jug, na munëm e idhon leksione, leksione shkencore që kanë me shku edhe 1000 vjetë, edhe kanë me nxjerr mësime dhe urtësi prej mësimeve që dalin o vllazën besimtar. Kështu e du këtë popull, atë që e du dhe atë e besoj, atë që e besoj, atë e konceptoj dhe atë e deklaroj, pa asë një drëvë, pra asë një imponim, pra asë një frige, veç prej Allahut ati i kofë shumë falë. Zotin na mundsoft që të besojmi hak në Allahun Dhul Gjelal dhe kur mos talqojmi njën i tjetrin sa të kemi mundësi dhe mundësit na i ka dhonë Zoti, por ato duhet me i kultivu, ato duhet me i rujt, ato duhet me i investu me veprat mira, me moralin e mirë dhe mos e harani me halalin, me halalin dhe vetëm me halalin. E kulu ka u li hedha, estaghfirullahe li velekum. Allahu na falte, na uzoft, e inshallah imanin na e pranoft. Elhamdulillahi rabbil alemin, wal aqibatu lil muttaqin, wal udwana illa lil zalimin. Wa usalli wa usallim ala khairi khalqillah nëbijina Muhammed sallallahu aleyhi wasallam teslimin këthira. Kur shkun të Omer ibn Abdulazizi, mbreti muslimanve në kohën e dinastis e me vite, i than nuk gjetëm fukara, kret ishin pasunu, se dominante drejtësia. Kur ka drejtësi, ka pasuni bëll, mos e harroni këto. Kur ka drejtësi, ka pasuni bëll, vallohi të pranë. Edhe të prajnë, kun e Omerit të praj. I than Omerit qka me bo, o pris i besimtarve, veç këtë pja të regoj se harruva ma herët me citu. Tha, merne këta bëllumet, qoftë grum, apo qoftë mil. Edhe shpërndane edhe në kodrat e largë ta. E shpërndane në malet e majave të largë ta.
që e gërësirat le të kenë që ka honë. Që edhe e gërësirat le të kenë që ka honë. Deri në atë pikë ka pas vlozën që sot përmenën dhe diso vende skandinave, ka vende ku kujdeset shteti për çka? Për e gërësin për atë lojën shtazor, i cili edhe ata në kohëna më të emergjente, më të egër të ndërhyrjeve atmosferike, ndrimeve të klimatizuse, me pas mundësi edhe ato, se edhe ato kanë shpirt, edhe hajvanati ka shpirt. A kjo model ka marrë dhenë prej Omer ibn Abdul Aziz. Allahu me ata burra në rinjallë ditë kiametit, ja Rabbel Alemin. Vlazën thotë Zotin, Kur'an, inna Allahe wa melaikatahu ju sallun ala nëbi, ja ejuhelledhina amanu sallu alaihi, wa sallimu teslima, Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema sallajt ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim, innaka fil alamin hamidun majid, Allahumma barik ala Muhammedin wa ala ali Muhammed, kema barakt ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, innaka fil alamin hamidun majid. Zoti, në ka qu selam dhe në ka thon, wala tahinu, wala tahzanu, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mos u shqetësohuni dhe mos u dobësohuni dhe mos u frigohuni, se ju jeni më të lartit, in kuntum mu'minin, nëse jeni besimtar. Allahu na mundsoft me rahmetin dhe mëshirën e tij, e cila nuk njeh kufi. Wa aqimus sala, dhe thirre ikametin për hir të Allahut Dhul Xhelal.